Brother Radio. Big Brother Radio në Top Albania Radio dhe në My Music TV në digital me kanalin zyrtar ku transmetohet për plot një orë nga ora 20 deri në orën 21 ky program i cili u ka shoqëruar prej muajsh tani më çdo mbrëmje nga e hëna në të hënë me të ftuar të shumtë me diskutime me debate me mbështetje me tifozëri dhe fanatizëm të zjarr të gjitha i ka patur flas me një farë nostalgjie duke qenë se edhe finalja e Big Brother VIP Albania edicioni i tretë i tillë po afrohet drejt finales së madhe, një finale e cila ka filluar të jap dritërimat e saj që në këtë momente që flasim, pakën që nga prime i kaluar me një dyshe të cilët kanë ndërtuar lojën e tyre edhe në bazë çifti, një dyshe që kanë superuar mjaft bryla le të themi nga banorët e tjerë, një dyshe të cilët e pan veten jo vetëm si lojtar, por edhe si dy protagonist nga ana e dashurisë, ndjenjave të cilat me të gjithë labirintet e tyre shpesher arrin që ta gjen edhe rrugën e përbashkët drejt ati destinacionit madh që është dashuria. Bëhet fjalë për Hedin dhe Romeon të cilët janë vërtet kryefjala e kësaj periudhe, pak të nga prime i kaluar dhe po afrohet prime tjetër për të kaluar kështu tek një filozofi e thell e të gjitha saj që ka ndodhur, një studim i madh i të gjitha dinamikave, i fjalëve, i polemikave që janë ngritur që në krye të herës, se cili prej tyre do të arrijë që të jetë më i fortë në lojë, se cili prej tyre do arrijë që të shkëpus një herë për gjithmonë atë pikpyetjen e madhe për të qenë një konkurent më i fortë se sa një person i dashuruar apo se sa një person në lidhje më i fortë. Ka qenë e madhe kjo histori, ditët po kalojnë dhe Romeo e Heidi të cilët nuk është se janë në dieni të asaj çfarë i pret me lidhur me finalen, e kanë përjetuar goxha, por në një sondazh realizuar në Top Albania Radio, cili mendoni se do të jetë finalisti i parë, 28% të votuesve i ka marr Heidi dhe pjesën tjetër me një majorancë të jashtëzakonshme 72% Romeo, duke që fanbase-a dhe mbështetja e Romeos ka kaluar çdo pritshmëri edhe se kjo ka qenë një javë me pikpyetje të mëdha për Romeon, dashuria e tij ndaj Hedit patjetër që është e ndjeshme, e pashme, e prekshme, e lëvizshme dhe pikpyetjet po ashtu janë të mëdha lidhur me atë çfarë do të sjell ky nominim kok më kok. Do të kalojmë në shkëputje publicitare, vetëm pas pak do të rikthehemi. Kemi dy të ftuar, gazetarin Labinot Nimani nga Kosova dhe Bruno Shemshaj. Gaja, e cila është One Stop Clinic Basi, ofron çdo shërbim duke filluar nga grafia e thjeshtë, grafi 3D, cefalometri, kirurgji, implantologji, ortodonci, protetike, trajtime dentare të çdo lloj, si edhe estetik të fytyrës. Staf të kualifikuar full time në shërbim të çdo pacienti të çdo moshe. Ortodonci e avancuar në kujdesin e doktoresh Anisa Kurti. Telefononi në 069 70 77 577, adresa Rruga Kavajës numër 50, Tiranë. Mirë, ju premtova pak më herët që të ftuarit mbrëmjes do të ishin dy djem, njëri më i ndryshëm se tjetri. Bruno Shemsho, nuk po lodhe me prezantime, por sot you looking hot. Thank you. Ua, këto tatuazhe, që janë këto tatuazhe? Të gjitha dedikim janë. Me vërtet? Po, për zot. Ka ndonjë dedikim për ndonjë partnere, ish partnere? Be kat këtë gjoja. E pas ke, do më thënë, wow. E kam, po jo në duar. Është një vendjet. Aha. Nuk do të doja ta di. Nuk do, jo, hoqa dorë. Mirë, ndërkohë do të kemi edhe Labinot Nimanin. Më vdes Labinoti që ka gjithmonë këto kënde fantastike për të dalë. Me ty dua të flas në kamera gjithkohës. I përzgjedh me ndriçime të gjitha. Është aq i dhën. Herën e kaluar kishte një kontu. Po ti pse nuk ndash dot? Po un jam gjithkund vëlla. Ej, ju të dy jeni për panelistë të zjarr tani. Labinon, herën e kaluar kishte një kontu kaf, një lëkurë shtrenjtë, një kënd me drita LED, aty te ca libra. Sot pas ke zgjedhur një zonë më komfort, ku mi gjen këto kënde? Po sikur merr hotele me qira, Airbnb. E bëj kastile për ty, Albana. O, faleminderit, ti e di që mua më pëlqen ndryshimi. Mirë, e nisa kështu, sepse nuk doja të hidheshim drejtë në lumin e madh të Big Brotherit. Por ka shën në optikën time të paktën, por dhe me që kemi parë në përmjet komenteve, ka shën një javë e dedikuar dyshes.
ata e nisën në një formë të caktuar, vazhdoi si lidhje me të gjitha tronditjet, tërmetet, aludimet, brylat, ngacmimet, gërvishtet që pati nga çdo indikator jashtëm. Pati të gjitha të toksicitetin e një marrëdhënie ndoshta reale, pse jo, se skepticizëm ka gjithmonë për marrëdhëniet në big, por jashtë na janë bërë prindër shumica. Edhe ja tek i kemi kokë më kokë. Pra ajo luftë që ka qenë kryesisht lufta e ndarjes mes tyre, cili është më i fortë, tashmë i kemi në këtë pikë. Si i keni parë? Ta filloi Bruno një herë Labinot? Me patjetër. Faleminderit, ëh. Atëher unë por e hatohet në koltukun e tij. Mori pozicionin. Atëher unë i shikoj, domethënë çdo javë është dedikuar çiftit, nëse keni vënë re, domethënë janë protagonist në çdo takim prime, sidomos kemi normalisht të bëjmë me dy tipa komplet të ndryshëm. Romeo në këtë rast është pak më emocional, pak më shumë emocional le të themi, kurse Heidi është më e ftohtë, kështu që në një farë mënyrë në këtë show balancojnë njëri tjetrin. Edhe mund të them që ky Big Brother, domethënë shija e këtij Big Brotherit, besoj janë dy elemente shumë të fortë që i kanë dhënë gjithë kësaj. Gjithë kësaj, leta të quajmë gjelle, janë si kripa për këtë gjellën, këta dhe dy. A, okej, okay, është kripa kjo dyshe. A janë qifte ju ti preferuar nga qiftet e tjerë? Jo. Kush është? Asnjë. Asnjë, do dojt ishe vetë. Jo, s'kam besin në këto gjera. A, të se diti, duhet ta provosh. Ta provoj, po? Po, pse jo, unë do isha një fan se jo të e madhe. Seriozisht? Po, pa tjetër. Për të triumfuar, unë dashurim brënda këtire... Për të triumfuar në bik njërë, vëse pra, dashurim, okay. Se jo. Po, do të besoja, unë me ndoj që do t'i besoja dashurisë të ndë, se njësërur dhe ka deklarata që bën kryesisht, nuk është se që donë shumë. I ke mendimet shumë reale. Shumë për ndërë. Labinot, të pëlqenë të gënjeshtra që po i them. Oh, rrit mirë, i rrit. Po mendoj, po flet me Bruno në vërtet apo bën shaka? Ta përkoj kafa. Labinot, dyshja kok më kok, ball më ball, me parimin e talonit, dhëm për dhëm, me sy për sy. Por më sy pa trembur, Heidi duket më Labinot, çfarë bëhet kështu? Nuk e ul hundën në botë ajo vajzë, dhe bravo i qoftë. Se di Albana, realisht po, zakonisht janë meshkujt më pak emotiv dhe anasjeltas janë gratë në lidhje, po në këtë rast kemi një kontrast tjetër, në këtë rast është Romeo ajë që është më sensitiv dhe Heidi është ajë që është më eftoh të quaj. Nuk e di, unë nuk besoj fare në relacionin e tyre, konsideroj si pas me që Romeo është një loj begle e Heidit që e ka përdorur për të hecur tutje në loj, sepse nesër kur të përfundoj Big Brother, për mua apo dhe për një pjesë të madhe të njerëzve, Heidit të bëhet mend vetëm nga romanca me Romeon, ashtu si që është mbajtur mend Beatrixi kur ka qenë Big Brother nga romanca me Donaldin. Po ti mendonë që pa i hyrë paralelizmave dhe krahasimeve, po Heidi është në nivelin e Beatrixës si lojtare? Vërtet e mendon këtë? Jo. Beatrice ka qenë shumë ndryshe, ka qenë shumë pjurë. Më soft. Si personazh. Të da bëju një krahasim. Por që e pata fjalën që lidhet nuk janë të vërteta, Albana. Po ti Labinot, nëse do futesh, nëse ti je martuar, po. Çfarë kam unë? Do ndryshon në ai kënd tjetër. Do ndryshon në këndin. Ai është intrigant, më duket, për loje dhe për qëllimet e ti, është i papar Labinotin. Manipulator. A, ashtu duket, a Labinot? E, Bruno. Si që është, dhe ka dhe qep. Mirë, Bruno, ti i shëndron, këndo një pik bashkimin të gjitha të referat. Në mendimin në këtë referat, atër, unë kam dhe një deklarat pak më par, pa i hyrë mardhënjes edhe anës amorose, do në dashurisë dy qifteve që do krahasojmë. Sepse unë gëzoj respekt normalisht për të gjithë këta, dua të them që unë e shikoj në nivel loje Romeon të barabart me Beatrixën, kurse Donaldi në këtë rast me Heidin. Do me thënë, kemi pasur më për para që akuzoj edhe u pas si kur Donaldi përdorit në këtë rast Trixën, pa i rënë shumë gjatë rreth kësaj teme, kurse në këtë rast shikojmë Heidin që është duke përdor Romeon. Dhe për mendimin tim, kjo e dyta sidomos unë e shikoj shumë reale. Domethënë Heidi është duke përdor Romeon që në fillim që ka nisur Bigu, pasi
ka pas nevoj pa tjetër për dikë që të binte në sy. Dhe kush tjetër përveç në këtë rast Romeo Vesha, i cili është i pëlqyer nga gocat, është ka një fan base të qartë, e kupton, në Shqipëri besoj është përdorur. Ka bë, Albana, Heidi ka bë kalkulime sepse ajo është super inteligjente, nuk e moj dot. Ai ka bër kalkulimet e saj dhe ka gjetur dy njerëz që thjesht kanë pasur vëmendje më shumë në atë shtëpi. Cili më ka qenë sigurisht Romeo, që vetë se ka hyrë i famshëm aty. Edhe pastaj ka kryuar miqësi me Eglën, që ka qenë krye personazhi gjithë edicionit. Dhe tani në fund që i është afruar finales, zgjodhi që sigurisht i ndaj rrugët me Eglën për shkak që sipas saj pas ka degraduar gjëra deri në atë shkallë sa nuk shohet më tu. Për të sintetizuar kështu pak a shumë debate apo diskutime që ka patur lidhur me këtë çështje nga pjesa tjetër e banorëve, të cilët kanë treguar që Heidi dëshiron të realisht të kapej tek dikush që në fillim, pra i duhej me patjetër një figurë maskullore që të jepte mundësinë e një lidhjeje në mënyrë që edhe konformiteti i saj me shtëpinë dhe publikun të ishte një qasje më të ëmbël, më dashurore dhe më afatgjatë. Është përmendur Alfi, është përmendur Fationi. Nuk e di Bruno, ti e nje nga afër Fationin? Po, po, e njof, jemi miq domethënë. Dhe nuk e di Erjola, në mos zgabohem, ka thënë që duke e njohur Fationin e di që është një djalë me shumë sedër, edhe nuk e zgjati atë çështje dhe atë bisedë në raport me Hedin që doli Fationi keq, sikur e kishte ngacmuar Fationi, por që realisht ka patur diçka mes tyre, por që Hedi zgjodhi Romeo ndoshta si më të famshmin e mundshëm ose. Shikon, nuk është turp që të flirtosh. Në këtë rast edhe Fationi që s'e ka flirtuar pak me Hedin disi në një farë mënyrë, nuk është turp, e kupton, është diçka biles që duhet bër nëse pëlqen dikë. Por mund të them që vërarët e të prajmi kaluar që u përmend pjesa e lojës së Heidit, edhe në mos gaboj një nga opinionistët aty drejtuar duke i thënë që duhet të mbrohesh kur ta akuzojnë që ti këtë lojë përdore edhe në Grande Fratello, këtë gjë po bën edhe këtu. Dhe Heidi, pa duke qenë realiste, pa trembur domethënë, tha thjesht po, këtë lojë përdor unë, tha, ka i di të bëj, tha, po, ka i di të bëj. Domethënë, thjesht kjo shprehje ti të lë të kuptosh që për te i kësaj Heidi nuk ka diçka tjetër për të ofruar. Heidi nuk ka qenë në Big Brother, në Grande Fratello VIP me Sadiun, ka qenë një personazh i thjesht, e kupton, një banor i thjesht, le të themi, jo VIP, në Grande Fratello, dhe këtu ka marrë statusin e VIP-it vetëm për faktin që u bë lajm andej për një marrëdhënie. Doli edhe ai tani me deklaratat më dha. Ai do dal sepse do të thotë të vërtetën e vet. E kupton, ai ka dëshirën e madhe që të vijë në Shqipëri dhe të tregojë të vërtetën e vet, kështu ka deklaruar. Nuk e mirë prit njerëj, po pra do bëti famshëm ai. Do dhe ai fam tani, po shkomër zotri. O më lapinon, çduan këta që vinë te nga ne, shkojnë atje të bëhen në Itali të famshëm, se këtu e gjen të gjithë terrenin. Po, çdo shtim i njerëzve në fanbase ndikon pozitivisht tek tash më shumë tani që ka pasur një vëmendje kolosale për personin e fjalë. Edhe pasi e kushtoi edhe atë thënie në gjuhë shqipe si falënderim ndaj interesit të madh të publikut. Ai do filloj të citoj kishën tani dhe ca ditë gegërishte. Ne e mirëpresim, e mirëpresim në letërsinë tonë shqipe. Mirë, kemi shkëputje publicitare. Labino, të presë të ndryshosh këndin. Kur të rikthehemi. Vetëm pas pak. Bashkë në Big Brother Radio, këtu në Top Albana Radio dhe në My Music TV. Por, a e keni dëgjuar sa po kam përritur koleksion i ri në Max Optica gjithmonë të parët për të sillë te ju trendet më të fundit të syzeve nga brendet botërore më prestigjioze. Dhe jo vetëm kaq, por gjatë muajit maj, për çdo syze diellje që do të blini, përfitoni falas xhamat e diellit me numër. Un një njeri që nuk të shoh nga këtu atje. Kështu që ke probleme me vërtet me syt? Po, të beton. Edhe un 0.5, 0.7 i kam. Po ja bëj thirrje që tani Max Optic. Max Optic më dëgjoj. -1.25, -1. diçka. Pra ky numër është rritur, uroj që nuk ka shkuar 3. Megjithatë, un kur nuk ju flas, nuk ju shoh. Jo se nuk dua t'ju flas. Këto dy vitet e fundit, sa vjen e perdja bëhet më e rëndë. Kjo super ofertë është e vlefshme për në të gjithë rrjetin e dyqaneve Max Optica. Max Optica, Max Your Vision, nxitoni. Okej, okay, Bruno. Bruno Shemsho. Bruno, ¿qué estás haciendo? Todo bien. Todo bien. E kushta ka vendosur emrin? Out of this, Labinoti. Tani ka rëmbyerja stokun, ti e ke ndryshim.
Nuk e di, më jep një ndjesi fantastike Labinot. Të betohem, kam shekuj pa bërë elogje për një dëftuar, por nuk është një elogj. Nuk e di, më jep një super vibe. You're such a vibe. Oh, thanks darling. Mendoj se duhet dish të punosh në Shqipëri, boll ndonjë në Kosovë. E ma than këtë në një emision tjetër për ndryshe Albana se e di që nuk e di këtë tragedi. Tragedi? Po bëja rolin e avokatit mbrojtës të topit në një emision tjetër edhe një gazetar në ta urime ta se fitove një punë ke topit. Ta shajte i shola. Sa bukur i hedhë këto shashka. Pra ndaj pashun që kam bler kënde ande nga topi. Po. Kam bler kënde ndryshme. Që të ulin Labinoti se nuk pranon të kënjë njëti këndë zë ditë. Okej, mirë, vazhdojmë diskutimet. Çiftin tanim po e lëm pak në shqetësinë dhe hera herës depresionin e tyre, se kanë të lezetshëm ata dhe atë rënjen në pellgun e ujrave të ndjesive të mëdha, dhe atyre lam të mirave të përjetshme, të ndjesive dhe ndasive therëse e të tjerë të tjerë. Por pa e poetizuar kaj shumë, a me do në si një sa shtatë zanë, nuk e di pse ma bën këtë pyetje mua dje, por nuk më shëndëron fare. Ilnin sa shtatë zanë? Po pra, nuk e di nga kanë zirë portalet dhe gazetaret një qështjet e tilë, po ndoshta nga fakti që kër Ilnin sa e tako, jo po përposht i vendos të dorën meritonit a fërbarku, të duke si kur do t'i thosht e diçka, portalet, nuk di, keni ju një opinion për këtë qështje. A me Labinot, ka ardhur gjandi nga Kosova? Kardi Nisa jo, mendoj që më shumë ka të bëj me Sorën edhe Bardin që ngila është atëzën edhe ajtë se po gjejmë detaje që në base dhe Nisa është atëzën. Më duke në shumë teori konspirative të dopta. Të lotta, mërë. Foret kilafta. Si qesh nuk mundem. Ta kam që dikuar ty sot në këtë program. Bruno, po të lësh shumë jashtë dore. Jo, ndje mirë, s'ka problem. Nuk e do për mundem. Mirë, okej. Egla në një periud të sheshimit të shpatave dhe armeve të saj të gjithë këti rukëtimi, duket sikur e ka fituar shumë terrenin dhe vetbesimin, si po eshe në raport. Me kë mendoni se do ketë Egla misi pasi të dalë? Egla pasi të dalë, mendoj pas kësaj lëvizjeje që bëri, rregulloi disi marrëdhënien me Romeo, no? Sado që nuk besoj që Romeo të pranoje dhe të kërkojnë ndjes pasi të zbuloi që në të vërtetë Egla e ka çuar drejt finales, por duke Egla ka shprehur shpesh që gëzon respekt të madh për vëllezërit Veshaj, pasi ka qenë edhe pjesë e projektit të tyre të filmit në këtë rast. Edhe në këtë mënyrë Zëresa ka shpërblyer duke çuar vetë në finale Romeo në këtë rast. E dëgjoj shumë Labinod këtë shprehjen e çoi Egla në finale. Po nuk ka një garanci, nuk ka ardhur ende momenti sublim. Çfarë nëse shkon Heidi në finale? Unë dua të di çfarë do të ndodhte me Romeon. Do shkonte në finale dhe ai. Po këtë e dim se para mendojmë, po nëse do shkonte Heidi në finale, ta marrim në këtë këndë. I heshim tani fansat edhe të gjithë forcën që ka Romeo jashtë si personazh i njohur. A mendoni se Romeo do ta kalonte lehtë këtë situatë? Por mua personalisht Bruno flasona apo po vazhdo. Ti Labinot. I kishte syt nga ty në këtë rast, prandaj nuk po flisje. Okej, për mua personalisht do t'ishte shumë logjike që shkonte Heidi në finale dhe Romeo të përballej me nominimet, sepse do t'i kalonte shumë lehtë se Heidi, mendoj unë. Se Labinot, kush mendon që mund ta nxjerr Heidin për shembull? Edhe Bruno, njëta pyetje edhe për ty. Kok me k, kush mund ta nxjerrte Heidin? Unë them po t'jen 4 finalist. Unë e para mendoj numrin 4 si për finalistët. Do t'jetë Egla, do t'jetë Romeo, do t'jetë Juli dhe Heidi do të jetë kokë me Meritonin, për mua. Heidi apo Meritoni? Po. Heidi apo Meritoni, si pas teje? Për mua, në base do të shkon dhe Heidi. Heidi, ja? Meritoni ka base rënja në lojë që prej dualës e Ilnisës. Shiko, nuk besoj se ka rënë Meritoni në këtë rast në nënhije, për deri sa ka pasur dinamika shumë të forta, si me Romeon, si me Juli në këtë rast, si me Heidin, duke kryuar atë
ndjesinë e rritjes së një personazhi, pasi në fillim siç e kemi parë, Meritoni ka qenë ai lloj tipi që si thua, nuk ishte shumë argumentues, nuk ishte shumë si thua, ishte shumë i shpërndar, jo pak. Edhe tani e shikojmë më të koncentruar në lojë, më të saktë, më mendime. Shiko, edhe tek pjesa e Romeos që e mbështet, duke i thënë që ki kujdes nga njerëzit që ka afër, i tregon që sado që e mbështet marrëdhënien që ai ka me Heidin, përsëri duhet të jetë i kujdesshëm Romeo. Dhe këtë po ja thot Meritoni në këtë okay, rast. Okej, duhet të jetë vigjilent. Duhet të jetë vigjilent. Oh. Dhe ne me të gjithë të vigjilencë ftojmë Labinotin të ndryshoj jashtëkun, sepse rikthehemi vetëm pas pak shkëputje publicitare. Big Brother Radio në Top Albani Radio. Festojmë së bashku 20 vite digital dhe ky është momenti juaj të përfitoni nga ofertat për abonimet, si edhe surpriza për çdo klient të ri digital. Ju mirëpret në çdo pikë shitje, si edhe online në faqen zyrtare digital.al. Okej, mos u mbisni, sport, filma, çdo gjë që dëshironi ju vetëm nëpërmjet aplikacionit, e merrni me vete, e ktheni, rrotulloni, shikoni, pra bëhuni të zgjuar. Be smart. Soja ime që është pak e rënd, por kjo është një histori tjetër. Në rregull, kemi një tragjike. Këtë tragjedi që ndodhi Albana, 3 minutat e fundit. Labinot. Të marrim dhe të sitim pak pjesën tjetër të lojtarëve, sepse i kemi lënë aty gati po japim kartonin e kush apo me të verdh, nuk e di, ose i kemi lënë në stol, presim që të lirohet njëri, të vijë ai, tregoj talentin, mbaroi, erdhi data 25. Kush ta ka ngelur? Roza, Eriola, Francesca, Graziano, Chimi. Chimi. Arave Chimi. Po Chimi. Edhe Chimi. Tani më thuaj pak raportin e këtyre lojtarëve. Kë shikon të paktën gjysmë finalist? Kur kemi ndonjë surprizë ne? Tashini jo. Tani në Francesca mund të jetë surprizë vetëm. A thua? Si lojtare po. Edhe Roza deri diku. Ja, Roza Ngori. Ngori. I ka ikur ku a Rozës? Mbaroi ata. Mendoj unë. Mbaroi unë shoh shumë si në një shkollë edhe Riolën edhe Francescan, edhe Rozën janë si të trija në një shkallë të njëjtë. Kush nga këtë do nxjerrte tjetrën? Besoj që Roza do të nxjerrë të dyja ose Francesca, Riolën nuk e shoh. Ah, okay, nuk e shikon Riolën. Po Çimi? Si lënder do ha? Brava, Albana. Shumë djalë i mirë, po jo për Big Brother. U fut pak vonë. Është shumë djalë i mirë, se unë e njoh personalisht, po. U fut pak vonë këtë 5 ditë në fundit. Mori si eksperiencë pak. Po pse jo ai? Mirë kesh, ju dha drita. Edhe nuk ka gjë fala sot. Po pra, unë kam fol para një jave, i thash kur jetë dita një ditë para finale, së futem dhe unë që ta shijoj një ditë. Edhe pastaj do mbetesh historikisht pra. Bruno i Bigut. E, të na heke a emri për puthen. E, më të vërtet, si ndikon Bruno një eksperiencë e tillë, se formatet, sa kanë gjashmëri, kanë dhe diferenca, por janë formatet mdaja dhe që t'japin vëmëndje shumë të jashtëzakonshme, dhe imediate, pra të menjëhershme në një kohë të shkurtër. Të ndikon se unë dëgjoj nga këta ish personazhe, ish banor të cilët thonë mos mëfto për Bigun se nuk dua të jem më njeriu i Bigut. Po. Shiko, për mendimin tim Big Brother është reality show destinacioni i fundit për të gjithë ne që kemi qenë pjesëmarrës në një reality show tjetër para ardhës që është përputhen në këtë rast, edhe është një trampolinë e madhe që ti të hap dy herë në lidhje me karrierën televizive që do të arrish ose në lidhje me një projekt tëndin që do të bësh. Kështu okay. Që nuk e di pse e thon pse më quan kështu ose ashtu. Ne varemi nga projekti. Ju rritet vendja pastaj se harrojnë edhe. Mirë, jemi në sekondat e fundit. Heidi apo Romeo në këtë dy luftim titanësh. Dy luftim. Me meritokraci Romeo. Aha. Meritokraci pra. Aha, jo është aty, po nuk i diet sipas teje gjithmonë. Mirë, Bruno, një mendim ti, Romeo, duhet të jesh dhe ti. Romeo jam dhe unë. Okej. Okay. Ju falenderoj shumë turna që ndajt me ne mbrëmjen sonte. Ju uroj të kaloni sa më bukur fundjavë të gëzuar. Labinoti e di që do dalësh dhe do e kallësh. Ndërkohë ti Xhen, Kloe dhe Alice, shumë faleminderit edhe ju. Paçim natën.